Opozita paralajmëron mosbindje civile nga seancat plenare deri tek bllokimi i akseve rrugore, aeroporteve e porteve, si dhe universiteteve pas dënimit me një vit burg të deputetit demokrat Ervin Saljani. Nga mbledhja e kryesisë Sali Berisha kërkoi nga të vjetët përballje dhëmb për dhëmb me atë që e cilësoi narkoshteti kryeministrit Rama. Qëndrimi ynë do të jetë një opozit me të madhe të vogël, me të gjitha ato që guxon në protest, në protest, në protest. Të rezistencës në rrugë, në shesh, të përballjes dhëmb për dhëmb. Ai akuzoi Edi Ramën se me vendimin ndaj Saljanit i ka shpallur luftë opozitës. Deputeti Ervin Saljani me padin e narkotrafikantit ndërkombëtar Geron Xhafa, prestonomi Fatmir dhe Edi Rams, u denuar për guximin që ai tregoi duke denoncuar trafikje të egra, zhdukje personash, vrasje. Me këtë akt, të dashur qytetar dhe qytetare, Edi Rama shpalli luftë të hapur Partisë Demokratike, opozitarve dhe mbar qytetarve. Berisha i konsideroi kërcënime dhe deklaratat e kryeministrit ndaj kryetarit të grupit parlamentar demokrat Gazvend Bardhi, lidhur me çështjen Zibraka. Ju i keni pa ultimatumet dhe paraemrimet që i bën kryetarit të grupit parlamentar në kryetarit të partisë Gazvend Bardhi. Sepse guxoi të rikthehej në skenë Olsin trafikant. Mësohet se kryesia në fund vendosi që protesta e parë të mbahet më 6 tetor,